Kulla e ngujimit dhe historia e izolimeve. Kulla e ngujimit, monument kulture i kategorisë së parë në Shqipëri, është një nga monumentet e rralla të historisë arkitekturore të veriut. Ndërtimi unik njihet në Dugagjin si vendi ku qëndronin ata që kishin kryer një akt në kundërshtim me ligjet e kanunit dhe prisnin derisa ata arrijej pajtimi. Kulla e ngujimit gjendet në Theth dhe njihet si një nga atraksionet turistike kryesore të këtij fshati të njohur alpin. Kulla ka një strukturë katërfaqeshe me çati tipike alpine. Ekzistenca e saj përmendet nga Franz Nopcha, një nga studiuesit më të njohur hungarez, i cili ka udhëtuar në vizet malore të Shqipërisë në fillim të shekullit të 20. Mënyra e ndërtimit mbi shkëmb dhe izolimi me guri i kullës është karakteristike për trevat e thella të veriut. Këto fortesa dominojnë ndërtimet e tjera shqiptare në aspektin e vetëmbrojtjes. Dritaret e vogla si frëngji u jepnin përparësi banorëve të kullës të ndiheshin të sigurt dhe të mos diktoheshin nga armiqtë jashtë fortesës. Kulla e Thethit e ka kryer edhe funksionin e ngujimit, pasi aty izoloheshin ata që kryenin një akt të rënd, por edhe funksionin e pajtimit. Në kohën që i ngujuar i qëndronte i izoluar në kull, pleqtë e fshatit nisnin bizedimet mes familjeve që ishin prekur nga konflikti. Fortesat e tilla nuk mund të ruheshin nga armiku pa armët e zjarrit. Periudha kur këto tipologji kullashe humbën kuptimin e ndërtimit të tyre ishte ajo e viteve 1945-1990, ku shumë prej tyre u kthyen në magazina bujqësore, vatra kulture, apo dhe u shëmbën nga harresa. Kanuni i Lek Dugagjinit ka nisur të zbatohet në malcinë e veriut të Shqipërisë disa shekuj më parë, i transmetuar me anë të fjalëve të urta, të formuluara si të thëna prej princit Lek Dugagjini dhe të transmetuara gojë më gojë, ai mbijetoi i pashkruar dhe u zbatua si një ligj në ato zona deri në të kapërcyllë të shekujve të 19 dhe 20, kur prifti Shtjefën Gjeçovi vendosi ta hedhë në letër. Për pasardhësit e banorëve të këtyre zonave, kanuni nuk mund të lexohej, por vetëm të përcillej nga ati tek biri, me të thënë. Në këtë kull, pajtimi i fundit i gjakut është bërë më shumë se një shekull më parë, nëse do t'i referohemi kujtimeve të udhëtares britanike Edith Durham, që shkeli në këtë zonë në vitet e para të shekullit të 20. Pyetjes së saj se kur ka qenë pajtimi i fundit i gjakut, banorët e Thethit i thanë 10 vite më parë, dhe prej asaj kohe, ndërtesa nuk ka parë më brënda saj, as ngujim të fajsit dhe as pleqtë e moçëm që mblidheshin për të pajtuar familjen e gjaksit me atë të viktimës. Shkrimtarja dhe artisti angleze nuk e ka menduar se pikërisht vizatimi i bërë prej saj në librin Shqipëria e epërme e ka kthyer këtë kull në një atraksion egzotik për mijëra turistë huaj dhe vendas që këto 10 vitet e fundit kanë vërshuar në këtë fshat, duke rizbuluar atë magji që ajo e pa me sy më shumë se një shekull më parë. Pse kulla e ngujimit është në fakt kulla e pajtimit? Gojdhënat e ruajtura si fakte historike nga banorët flasin për pajtimin e më shumë se 300 konflikteve nga e gjithë zona e shalës, pikërisht në këtë vend. E ndërtuar katër shekuj më parë si kull mbrojtjeje nga armiku, ajo ka ndryshuar disa herë funksion si kull ngujimi e pajtimi, si kasolle e lënë në arrez gjatë komunizmit dhe sot si objekt turistik. Po çfarë ndodhte brenda këtyre mureve nga koha e Lek Dugagjinit deri në fund të shekullit të 19? Në vend të themeleve, ajo qëndron mbi një gur të madh, duke i mbijetuar shekujve dhe të gjitha fenomeneve natyrore, por sot mbi fatin e saj flitet shumë. E ngjashmja e saj në Curraj të epërm në Tropoj u shëmbe lënë në arrez vetëm disa vite më parë dhe kjo e bën kullën e Thethit edhe më unike e të rëndësishme për trashëgiminë kulturore të Shqipërisë. I vetmi rikonstruksion që i është bërë është çatia e re financuar nga ambasada holandeze. Në kohën e komunizmit, kulla u deklarua si kasolle, të vetmen pronë që kishin për t'i shpëtuar ndonjë vale shëmbjeje. Por dhe në atë kohë, njerëzit që ja dinin historinë vinin fshehur razi e bënin foto para saj.
duke besuar se kjo është koha e dytë e lavdishme e jetës së kullës, trashëgimtarët e saj po bëjnë përpjekje për ta vendosur atë në mbrojtjen e UNESCO-s, duke e lënë si testament të trashëgimisë botërore. Transmeton Telegraph.